Jemi rikthyer përsëri bashkë miq, jemi drejt për së drejti në pjesën e dytë të programit. Do të flasim për turizmin, për interesin që ka ende turisti shqiptar për të shijuar sigurisht pushimet edhe jashtë Shqipërisë, kryesisht në Turqi kemi pasur destinacionin kryesor. Por ajo çfarë ka ndodhur kohë të fundit, të paktën ka ngritur disa pikpyetje të cilat kanë të bëjnë edhe me turizmin. Bëhet fjalë për ngjarjet e fundit në aeroportin Kemal Atatürk në Stamboll, ku disa shpërthime terroriste krijuan sigurisht përveç pasojave të vdekur dhe të tagosur që kanë ngritur edhe rrete pasigurisë për Turqinë. Por të shohim sa është reflektuar kjo në aspektin turistik tek shqiptarët, por do ta shohim pak edhe në këmbë më të gjerë, ndoshta çështjen e turizmit për Turqinë lidhur me frikën që ngrejnë veprimet e sulmet terroriste. Ne diskutojmë me një njohës shumë mirë të rregullt të turizmit, bëhet fjalë pikërisht për administratorin e agjencisë turistike ATHS, Besnik Vathi. Mirëseerdhët zoti Vathi, faleminderit. Mirëseu gjeta. Në fakt ka krijuar një lloj i drejtë konstatimi, pa që një lloj mjegurnaje, ai shpërthim, ajo ngjarje e fundit apo edhe ngjarje të tjera që kanë ardhur kohët e fundit në Turqi si pasojë veprimeve të elementëve terroriste e kanë vënë pikpyetje si vjet Turqinë si destinacion turistik. Për të dhe një përgjigje, po ose jo, është e vështirë, pasi frika nga ngjarjet terroriste ekziston tek secili, por nuk është ngjarja e parë që ndodhë në Turqi, pavarësisht se në përmasa është shumë më e madhe se sa ngjarjet e tjera, dhe nuk është Turqia vendi i parë dhe i vetëm që po ndodhin ngjarje terroriste. Ne kemi shembujt në Paris, në Bruxelles, dhe ringritja dhe rifilimi i turizmit në ato vende është parë. Parisi përsëri është vend i vizituar nga miliona turistë nga mbarë bota. Mund të themi se në Stamboll vërtet goditet turizmi, është i kërcënuar turizmi në Turqi, por duhet kemi parasysh që në që ose majmë në aspektin për turistin shqiptar, për momentin Stambolli nuk është destinacion turistik. Pra, nëse e bëjmë në situatën aktuale, në Stambolli nuk është se kemi pasur rëzik që në momentin e shpërthimit, apo në atë ditë që ndodhë në gjarja, pra turist, flasë gjithmonë turist të organizuar, nuk ka pasur në Stambolli, nuk është rëzikuar. Unë mund të them që për periudën e verës, nga fundi i majit dhe deri nga 27 shtatori, Stambolli nuk ka qenë dhe nuk është destinacion për grupe të organizuara për turistët shqiptarë. Kjo e bën një çikë që efektet e këtij sulmi nuk do ndjehen në tregun shqiptar. Pasi shtatori është vonë, periudha e ringritjes së turizmit në Stamboll besoj do filloj, masat e sigurisë si të shikohen janë shtuar, janë rritur. Përsa i përket destinacionit tjetër në Turqi, Antalya është larg Stambollit, kuptohet, deri më sot nuk ka pasur asnjë ngjarje dhe shpresojmë që të mos ketë. Pak interesant, dhe pse preferojmë Antaljen më shumë sa Stambollin apo zonat përreth Stambollit? Ne turistët shqiptarë flasim gjithmonë. Ktu bëhet fjalë, Antalya si destinacion shfrytëzohet për plazhe. Dhe investimet e hoteleve, inventari hotelier më i madh dhe më i përshtatshëm dhe më i promovuar dhe më i përdorur nga turistët shqiptarë është inventari në destinacionin e Antaljas. Kjo ka bërë që ky destinacion të jetë më i preferuar. Në Stamboll, inventari i hoteleve të plazheve, rrotull Stambollit, është tepër i ulët dhe i papërshtatshëm. Prandaj nuk shfrytëzohen. Ndërsa, duke lidhur me ngjarjen, Antalya nuk ka pësuar atë tronditje prej sulmeve terroriste. Kryesisht, tronditja i ka ardhur Antaljes nga prishja e marrëdhënieve Turqi-Rusi, të cilat u rivendosën. Do ta diskutojmë këtë pjesë, është shumë e rëndësishme në fakt për turizmin turk.
Por, për t'i qetësuar qytetarët shqiptar, pse nuk duhet ta marrin fare në konsiderat riskun e terrorizmit nëse vazhdojnë të prenotojnë qetësisht, të shkojnë të pushojnë në Antalya, në Kemer, ku diun me radhë gjitha ato zonat përreth? Jo se e themi ne, si jo. Pale e interesuar, por duke lexuar edhe informacionet që jep Ministria Jashtme Britanike për turistët britanikë, nuk ka ndales për të shkuar në plazhet e Antaljas. I vetmi sugjerim, i vetmi informacion që është, duhet të kenë kujdes për çdo rast, për çdo problem që mund të ndodhë. Pra, përderisa nuk ka ndalim nga vendet të tilla për turistët e vendeve të tyre, nuk besoj se ka probleme për, dhe do ketë probleme për turistët shqiptarë. Madje, nga pikpamja tjetër, çmimet e ulta dhe ofertat jashtëzakonisht të mira që kanë qenë për këtë vit, nga Afrika kanë pasur frikë se mos ndikon që kemi këtë çmim kaq të ulët të ofertës. Jo, gjithnjë lidhet me faktorin rus. Ngjarja me Rusinë, largimi i turistëve rus nga Antalya që përbënin një numër të konsiderueshëm, jo thjesht në numër, se sa edhe në përqindje, shkonte gati 30-40% e totalit të numrit të turistëve në atë destinacion. Në këto kushte, largimi i tyre bëri që shumë hotele, madje edhe hotele që punonin 100% me turistë rusë, të mbeteshin pa punë dhe të promovoheshin në vende ku nuk ndjehej frika apo ku nuk kishte probleme. Nga ana tjetër, në turizmin e në turistët europianë perëndimor ekzistonte edhe frika dhe ata kanë pasur një ulje gati 10%, 15% më ulët se sa çdo vit drejt Turqisë, por bëhet fjalë për turizmin rus që ka shkuar afër zeros. Pra me numra... Ky ripajtim politik po e thënë si do të ndikoj? Ripajtimi politik, madje edhe në njoftimin e mbrëmshëm, është dhënë që presidenti rus ka garantuar për heqjen e embargos për çarterat drejt Turqisë. Do të thonë edhe kjo që nuk ka fluturuar asnjë çarter që në momentin kur u ngrin marrëdhënia. Nuk ka fluturuar asnjë çarter. Ndërkohë, të gjitha fluturimet kanë qenë vetëm fluturimet e skeduluara, të programuara nëpërmjet Stambollit. Ndërkohë, pritet që nga data 15 korrik, mbas lidhjes edhe lehtësimit të gjitha procedurave, të rivendoset situata siç ka qenë. Kuptohet që për këtë vit është vështirë të dhe nuk ka kohë të rifilloj NATO për masa, por fakti që u rivendosen marrëdhëniet dhe do rifillojnë çarteret është një shpresë e madhe për ringritjen atij destinacioni. Dhe madje edhe për largimin e frikës, pasi edhe masat do jenë shumë më të mëdha të sigurisë. Mund të ketë një ndikim më njëshëm të çmimet, flas gjithmonë për turistët shqiptarë, se ne kemi... Do ketë ndikim. Dhe pritet që pasi deri para dy ditësh nuk kishte asnjë shpresë për ndonjë rivendosje. Prandaj çmimet gjithnjë vazhdonin të ishin të ulta, që shkonin 60%, madje edhe 70% më ulët se sa çmimet e kontraktuara. Duhet nxituar për të mbyllur rezervimet për periudhën e verës, pasi sinqerisht do të shpan turqit pastaj dhe rrisin çmimet. Kjo do ketë ndikim të menjëhershëm edhe në lëvizjen e çmimeve. Kuptohet që ofertë kërkesë është, çmimet janë më njëherë të lëvizshme dhe ndryshojnë. Sa i përket për të rikthyer përsëri në lidhje me ngjarjen Zlivathi, sa ka kandikuar, ka pasur, po themi, rënje të prenotimeve apo të lëvizjeve drejt Turqisë nga, flasim gjithmonë, nga turistët shqiptarë? Asë dikush që nuk ketë ardhur, të anullojmë? Fluturimi i parë, mbas ngjarjes, ishte 5-6 orë mbasi ndodhi ngjarja dhe nuk ka patur asnjë anullim në atë fluturim. Fluturimi shkoi nga Tirana drejt Antaljas pa asnjë problem, pa asnjë anullim. Kuptohet që ka telefonata
më shumë rikonsiderojnë pyesin, kërkojnë një farë garancije që nëse ndodhë diçka, kuptohet për çdo situatë, për çdo ngjarje fuqi madhore, janë të parashikuara të gjitha, edhe kthimet e parave dhe anullimet, dhe nuk ka asnjë problem për humbje të parave nëse ka ndonjë fuqi madhore, po shpresa dhe dëshira është madje edhe detyra jonë si njerëz që dëshirojmë që të mos bijem viktim e ati qëllimi monstruoz të terrorizve për të shkatruar turizmin ndërkombëtar, jo thjesht një destinacion apo një destinacion tjetër. Rrezikon Turqia të ketë fatin e Egjiptit duke pas pasur gjithto. Flas gjithmonë në aspektin turistik, kujtojmë që Sharm el-Sheikh për shembull ishte një ndër destinacionet shumë përmendura ndër në radhët e turistëve shqiptar, por edhe atyre ndërkombëtar. Tani nuk e di nëse ju keni prenotime për Sharm el-Sheikh, për shembull. Shiko, në prenotime normalisht nuk ka, turime charter nuk ka. Madje edhe si destinacion është e vërtet që Sharm el-Sheikh është kthyer në një destinacion në koma, mund të themi, besojmë ja kalon shpejt, shpresojmë, por po t'i analizojmë të dy rastet, janë raste komplet të kundërta. Ngjarjet në Egjipt janë të brendshme. Ngjarjet në Turqi janë të jashtme. Kemi ndikim e erë. Pra, në Egjipt, mbas rënjes Mubarakut, të gjitha lëvizjet kanë qenë kaotike, dhe... Nuk është vendosur akoma një stabilitet? Nuk është siguri e garantuar e brendshme në Egjipt. Nuk bëhet fjalë për thjesht një akt apo dy akte terrori, pasi Egjipti në kohën e Mubarakut ka pasur akte terrori dhe turizmi nuk është ndërprerë kur. Kujtojmë goditje në Luxor, disa bomba, akte terrori kanë pasur vazhdimisht, po siguria që kishte ai vend e brendshme e bënte të padëmshme në turizmin si destinacion. Kjo nga ana tjetër, po analizosh Turqinë, situata brenda në Turqi ka qenë dhe mbetet stabil, bëhet fjalë për situatë të importuar, ngjarje dhe sulme të importuara në akte terroriste nga jashtë vendit. Nga ana tjetër, Turqia është edhe vendi NATO si garantuar i sigurt që çdo problem në një vend antar të NATO-s është problem që NATO nuk është interesuar të vazhdojë. Kush është përfituesi më i madh i një rënje të turizmit të turk? Flas gjithmonë për rreth rajonit. Është folur Greqia mund të përfitonte direkt, po në fakt ne po bisedonim pak para se të fillonim bisedën dhe ju ma ndryshuat këtë argument. Përfituese direkt nuk mund të jetë thjesht Greqia. Kanë përfituar të gjitha vendet, rreth e rrotull. Edhe ne mund kemi përfituar. Edhe ne... Në kuptimin që shumë shqiptarë ndoshta kanë preferuar më mirë, thonë porrim këtu, sa të shkojmë jashtë. Jo, në ato për masa, pasi... Ne i shohim shifrat për lëvizjet drejt Turqisë dhe janë pothuajse njësoj sa vitin e kaluar, kështu që nuk është ndjerë. Pastaj shqiptar nuk është se i tremim më shumë kollaj këtyre gjërave. Por si përfituese më shumë sepse Rusia ka pasur edhe probleme të brendshme. Vetë problemet të ndryshimi i kursit të rublës me dollarin, me erën ka bërë që të jetë edhe vështirë ekonomikisht që turizmi rusë se zbën të gjejë një destinacion tjetër, më shumë mund të ketë përfituar turizmi brëndshëm në Rusi se sa turizmi i vendeve të tjera. Me gjitha të, është Spanja, që po thuaj se ka qenë vendi shitur, është Qiproja, Greqia ka përfituar, Bulgaria në përmas, apo më më të më dha, plajet në detin e zi, ka përfituar, kuptohet, edhe Italia. Pra, janë vëndit që...
Por mos harrojmë që rusët kanë nevojë për vizë, vështirësitë e tyre për të lëvizur jashtë vendet drejt Europës. Gjë që Turqia jo garanton më kollaj. Në Turqi lëviznin pa vizë, kështu që ndryshimi se viza nuk është thjesht vetëm shpenzim i shtuar, por është edhe kohë e domosdoshme, kohë e humbur përpara se sa të nisesh procedura, marrja e vizës, pasaporta etj. Etj. Kjo është një pyetje sigurisht ndoshta nuk është se u takon shumë, po ruset e kanë menduar në njëherë si destinacion Shqipërinë, me që kjo pyetje është e vështirë, pasi këtu nuk bëhet fjalë thjesht rusët ta mendojnë Shqipërinë. Duhet ta mendonte Shqipëria turistin rus. Dhe sepse së pari një herë po të krahasohet, a përfiton Shqipëria, nuk është një pse e bëra këtë pyetje, sepse turistët rus ndoshta janë më potencialet për sepse janë shumë investues në pushimet e tyre. Prandaj e vërtet është, por produkti që ka Shqipëria në raport me produktin që ka Turqia nuk krahasohen. Pra nuk mundet, nuk mundet dot që Shqipëria të dalë me të njëjtin produkt dhe të krahasohet. Ato resorte, all inclusive, që ka Turqia, nuk i gjejnë në Shqipëri. I vetëmi vënd që ka menduar gjatë dhe është bërë destinacion, jashtë zakonisht i preferuar është Fqinjë në Mali i Zi. Kjo, duke pyetur edhe vetë autoritetet e turizmit të Mali i Zi, ka ardhur si pasoj e një interesi dhe një politike të drejtuar nga qeveria Mali i Zi për të tërhequr se ka tërhequr fillimisht investimet ruse, pastaj ka tërhequr tërhoqi investimet, të bëri promovimin e vendit të tij në madje dihet dhe flitet në Mali i Zi që ka qenë një ish ambasador i Mali i Zi në Rusi, i cili kur u kthye në Mali i Zi ndërtoi tërë politikën e promovimit të Rusisë drejtë, që lidhet me investimet e tyre në turizm, që lidhet me promovimin e vendit, kuptohet që edhe produkti është më i përshtatshëm produkti turistik i Malit të Zi për turistin rus. Na duhen shumë investime për të. Na duhen shumë investime, madje unë shpesh e kam thënë dhe them që këtu bëhet fjalë për problemi që edhe kur i ke hotelet, ato vende ku kemi ne hotelet duan urbanizim. Ai projekt i madh që u bë për urbanizimin e qyteteve, qendrave të qyteteve, do ishte shumë mirë të vazhdoj për urbanizimin e plazheve. Plazhet kanë nevojë të prezantohen jo thjesht si hotele të mirë në vende kaotike, por të ndërtohen rrugët, të riparohen, të ndërtohen trotuare, ku është e domosdoshme për të prishur, të prishen, dhe të mos prezentohemi me një turizëm kaotik në turizmin e plazheve. Kjo është njëra anë, por do përmendim gjithnjë anën tjetër që turisti, kur vendos të shkojë në një destinacion, 85% nga një studim në ndikimin e ti ishte çmimi. Pra, çmimi ishte faktori, pra deri në 85% në vendosjen e ti për të udhëtuar drejt destinacionit. Në qoftë se ne kemi barrierë në fluturime me çmime jashtëzakonisht të larta, barrierë në porte me çmime jashtëzakonisht të larta, do të përmend për portin trageti në Igumenic drejt Korfuzit për 2 orë 10 euro vajti ardhje, në Sarand shkon ke 50 euro vajti ardhje për 25 minuta. Këtu bëhet fjalë për çmime jashtëzakonisht që shkojnë 3-4 herë më të larta se sa portet e tjera. I njëti traget në Igumenic kur takon paguan 300, në Shqipëri ka rrezik që të pagoj 2000-3000. Pra bëhet fjalë për çmime dhe pagesa skandaloze. Në qoftë se duam të ndërtojmë një politikë turizmi
nuk mjafton ta ndërtojmë politikën nga gjërat e mëdha, duke thënë që ne kemi këto resursi, i kemi të gjitha, të ndërtohet realisht duke zgjidhur ato probleme që pengojnë. Nuk është rëndësishme të kesh, është të dish. Është rëndësishme të dish. Për të rikthyer edhe njëherë destinacionit të turk, afërsisht, sa përqind të turizmit zonë shqiptarët në Turqi? Sigurisht, në raport me popullsin, unë e kuptoj që jemi shumë pak krahasuar me rusët, apo me gjermanët, apo kujtion. Por, gjithsesi, si flasë gjithmonë, duke parë nga këndvështrimi, sa nxjerrim? Unë mund të them që numri i turizmit shqiptar, po të ta llogarisësh si numër, shkon gati 20.000 turistë, shkojnë për plazhe në Turqi. Në totalin e numrit të turistëve që shkojnë në Antalya, ne jemi tek e të tjerë. Të pikpresje. Të e të tjerë, pra nuk futemi kur në faktor dominus, pavarësisht se autoritetet e turizmit turkë dhe vetë industria turistike turke ka shprehur dhe shpreh interes për çdo vend origjine nga i vinë turistët. Ata kanë investuar, ata e kanë promovuar Turqinë, vazhdimisht kanë ardhur e kanë marrë pjesë në panajire të ndryshme turistike në Shqipëri, pra janë të interesuar. Ky është përsa i përket numrit dhe përsa i përket edhe xhiros. Megjithatë, për turistët shqiptar, destinacion në numër më të madh mbetet Greqia. Pasi, nuk është thjesht vetëm destinacion që pret turistë që shkojnë në hotele me 5 yje. Greqia i pret të gjitha shtresat. Shtresa që shkojnë... Nuk është avantajë që ka Greqia? Pra, Greqia ka avantajën e para. E dyta, vajtja në Greqi është shumë e thjeshtë, shumë e lehtë, me kosto shumë të ulët, dhe pra nuk është e domosdoshme të shpenzosh minimumi 200 euro për fluturimin. Me 200 euro mund të kalosh, ndoshta jashtë sezonit pikë, mund të kalosh 2 herë nga 3-4 ditë all inclusive në Greqi. Pra mbledh dhe grumullon shtresa shumë të mëdha që shkojnë që nga ato me buxhet të ulët deri te ato me buxhet të lartë. Kjo ka sjell që numri i turistëve shqiptar që shkojnë drejt Greqisë pa e pasur si shifër zyrtare, po besoj që shkon diku ke 30-40.000 shqiptar që shkojnë gati dy fishi. Gati dy fishi atyre që shkojnë në Turqi. Pavarësisht se po pse kemi krijuar këtë idenë? Pse kemi krijuar këtë idenë që ne shkojmë gjithë në Turqi ne shqiptarët apo është krijuar ndoshta për shkak të organizimit që ka si. Jo, është edhe kjo për shkak të organizimit, pasi shumë turist në Greqi shkojnë ndoshta individuale, edhe në mënyrë individuale, duke bërë prenotime online, duke bërë prenotime edhe nëpërmjet miqve të tyre që kanë në Greqi tek emigrantët, ose duke shkuar edhe në për shpit e tyre të emigrantve, pra ka një lëvizje shumë më të madhe se sa lëvizje e organizuar në përmjet operatorve turistik. Por, në anë tjetër, ne priremi të themi që shkojmë në hotelet luksoze me 5 yje dhe na duket sikur Turqia mbetet destinacionin. Se ka hotele, por nuk mbetet destinacionin numër një. Po të logaritet për numër personash, besoj që Greqia është destinacionin numër një për turistët shqiptarë. Është i lirë, është i përshtatshëm, dhe produkti turistik i Greqisë është shumë më i ndryshëm, pasi nuk ofron thjesht hotelin dhe vetëm hotelin në all inclusive. Greqia ofron edhe natyrën, edhe ekskursionet të ndryshme, pra është shumë më shumë se sa një pushim inaktiv. Është pushimet më aktive bëhen në Greqi. Si ka qenë, si vjetë trendi, themë përgjësi, kanë preferuar më shumë të dalin jashtë nga jo që farkeni ju si statistika, sigurisht bazuar në pronotime. Flasë gjitha, nuk po flasë Turqi, Greqi. Unë besoj që
që lëvizjet jashtë vendit nuk duhen parë si lëvizje që e dëmtojnë turizmin shqiptar. Jo, nuk e pash kështu, me thonë drejtë. Un besoj që duhet të mendojmë një herë, pastaj të ta themi këtë gjë. Por këto lëvizje janë gjithnjëherë më të mëdha drejt jashtë vendit. Arsyet janë të ndryshme, ne mund të themi e mund të analizojmë jo çmimet, jo ofertat e ndryshme. E nevoja për ndryshuar. Por ne kryesisht është nevoja për të dalë jashtë të përditshmes dhe për të parë dhe për të lëvizur nga destinacioni. Do sa turizmin në Shqipëri po e preferojnë më shumë fundjavave. Pra, ne kemi mundësinë ta shfrytëzojmë çdo fundjavë, Vlorën, Dërmiun, Sarandën, Kurin, Durrësin, Shëngjinin, Velipojën. Turizmi... Kur shkoj organizuar, okej, okay, hajde të provoj diçka ndryshe. Por vetë fjala turizëm është një çik edhe njohje. E, drejtësht. Të njohësh më shumë, të dish më shumë, të vizitosh dhe të kesh eksperienca më shumë. Dhe... Turizmi nuk është shkosh të shtrihesh në shezlonë dhe të marrë vezë të djeli. Fjesht, po dalësh fotografosh, shosh. Të fotografosh, të mbash diçka në memorje, për sa ko do të rikthehesh përsëri me pushime. Zoti Vathi, faleminderit shumë për gjithë këto sqarime dhe sigurisht për të qetësuar edhe ata qytetarë që kanë vendosur të shkojnë të pushojnë në Turqi. Në fund fundit, ajo çfarë ndodhi në Istanbul nuk do të ketë ndikime absolutisht në Antalya dhe kjo është një gjë shumë pozitive shumë ime. Faleminderit për bisedën. Ju falenderoj dhe ju. Miq, pas pak do të jemi në pjesën e tretë, do të flasim për një personazh të madh të letërsisë shqipe, pas pak mos u largo.